Ja ku jemi në pjesën e dytë. Arbrin e kemi dërguar me mision në një seminar të cili do flas si biznesmen strategjik që është. Kështu që tema do t'i komentoj unë dhe Lei sot, dhe në fakt do flasim për diçka që na ka prekur të gjithëve, po kryesisht neve vajzave dhe grave. Na ka fik, jo na ka prekur. Na po ka flasim, fik fare. Okej, do flisnim edhe për pjesën e arrestimit të ish presidentit, por me që ishte si Dorela dhe diskutuam që në pjesë të parë, vëmendja kryesore në këtë moment i çohet sekuestrimit të botoksit edhe të gjithë fushata që është bërë në klinika të ndryshme në Shqipëri. Do isha shumë dakord nëse po e nis duke dhënë mendimin tim që të bëheshin fushata të tilla sa më shpesh për cilësinë e produkteve. Pra, që njerëzit ta dinë se ku shkojnë, kush i bën këto injeksione, dhe të kontrollojë cilësia e produktit, por jo heqja e një produkti jetësor. Më shikoni ballin nga tregu. Pse? Pse na e bët këtë? Jo, gjithmonë ka qenë, domethënë nuk është lejuar botoksi. Zemra ime, unë pas kësaj fushate mora vesh për herë të parë në jetë, sepse kemi shumë vite që e dëgjojmë kudo, që promovohet kudo, që shumë klinika e promovojnë edhe në rrjetet sociale që e kanë si shërbim botoksin, dhe nuk e dija që pas ka qenë, le të themi, tek toksinat endaluar. Ose ani, të pa befas nuk na lejohet më. Nuk e di, më duket eksagjeruar, siç the ti, gjithë e përdorim, sidomos ka patur ca personazhe që janë në kërkim për shkak të botoksit. Është, unë nuk e dija, pra tani e mora vesh edhe këtë gjë. Edhe nuk më duket e drejtë pse të shpallin këto në kërkim kur gjithë qendrat kanë përdorur botoks. Nuk më duket normale, as pak normale, kur të gjithë e kanë përdorur, të gjithë e përdorim, edhe do vijojmë ta përdorim sikur edhe kundër tregut. Është më shumë normale. Jam shumë dakord të ketë rregulla, por mbas një periudhe shumë vjeçare që diskutohet dhe promovohet, papritur nis një fushatë. Domethënë, më bën të dyshoj që mund të ketë diçka shumë më tepër se kaq. Duhet ketë, po si do ja bëjmë neve? Se ndërkohë si do ja bëjmë ne që po na bie surratin tok. Ndërkohë botoksi na duhet. Unë e përdor çdo 6 muaj e bëj injeksionin sepse botoksi na ka shpëtuar. Duket na ka hequr osur. Duket sikur masë eksagjerojmë, por realisht na ka zgjidhur ca halle nga ana jashtme. Nga zhubrosja, domethënë, sepse ana jashtme. Jemi, nuk jemi më 20, jemi të mbaja në mosh edhe po s'ka lidhje, është kujdes për veten. Pa. Pra ti bën trajtime të çfarë do llojshme, ka njerëz që zgjedhin thjesht të bëjnë mezoterapi, vitamina, trajtime të ndryshme, ka njerëz që i bien pak më shkurt edhe tak tak me dy gjilpëra. Si të ja bëjmë, si përfundim si do? Po të hall kam. Po, si të ja bëjmë? Se kisha lënë dhe datën ka java që vjen. nuk kam shanse, domethënë. Nuk e di çfarë do ndodh, por mendoj që është diçka lej për te shakave, është më e madhe se kaq se kjo fushat. Mendoj që ndoshta ndonjë kompani e caktuar, po bëhem pak Alfred Sako. Po, do vi. Do të marr ekskluzivitetin e botoksit. E ndonjë kompanie që ka botoksin edhe pastaj do të jetë zyrtarisht e lejuar. Jo, më duket eksagjeruar, më sakt kërkimi këtyre personazheve që e kanë përdorur, më duket shumë eksagjeruar, nuk e di, abuzive. Ka përshtypjen që nuk është tek përdorimi, po tek sjellja në mënyrë të palishme ose kontraband. Po sigurisht të sjellim kundër ligjit, domethënë është më së normali kur ndalohet një gjë, po gjithë e kanë sjell kundër ligjit. Se si, ku e kanë marrë nga qielli? Gjithë e kanë marrë kundër. Leila, nuk duhet ta thuash këtë. Po them të vërtetën, të gjitha kanë sjell në një mënyrë abuzive, është mos normale. Do të thonë një min... Pra, me pak fjalë po themi që duhet të ishte lejuar që në momentin që u bë treku është i mbushur plot me botox, sa duhet futur në burg për atë punë. Ta ikmi i këngë se mos po, po marim për kotë me këtë. Mos themi një që tjetër. Në këtini, gjeni një zidhje për botoxin. Jemi sërish së bashku, do me thanë, me pak fjalë. Konkluzioni që donin të nxirrni mund dhe Leila është që
fushat ata, nëse pas ka qenë i palishëm botoksi apo nuk e di se nuk dua të hyj termave ligjor, mund të ishte bërë shumë vite më përpara. Absolutisht po. Mm-hmm. Edhe është një gjë nevojshme edhe për ne. Edhe ne ishim më të reja, domethënë nuk kishim nevojë, nuk na përkiste fare si gjë. Po si do zgjidhet kjo gjëja? Si do të ketë një zgjidhje. Domethënë gjithë lufta ishte për evazionin fiskal, pa deklarime, gjëra të tilla si këto. Unë do preferoja që fushata të tilla të bëheshin edhe për kontrollin e cilësisë së produkteve që përdoren. Po. Po shpresoj që të zgjidhet sa më shpejt se pas 2 muajsh më duhet prap. Tani kam një pyetje për ty. Nëse do kthehesh pas në vite, çfarë do t'i thoje vetes tënde më të re? Do i thoja mos e vrit mendjen, çdo gjë zgjidhet, mos e vrit mendjen për gjërat e vogla, mos dëgjo komentet negative se më kanë ndikuar gjithmonë. Thjesht jeto jetën, mos e vrit mendjen për njëri. Mm-hmm. Ti? Unë do t'i thoja kalo më shumë kohë me familjen. Dhe thuaj çdo ditë që i do shumë. Çdo ditë, sa e bukur. Që mos pendohesh për asgjë. Po, so u emocionova. Po. Mrapika. Okay, mirë, e bëm këtë pyetje për njëra tjetrën se Lei në fakt ka qenë në terren dhe ka pyetur publikun ton. Ju kemi thënë që do jeni dhe ju në program, kështu që ja ku jeni në program, dje kemi intervista tek Sheshi i Top Albanians tek Arena. Hey guys, sot të dalim të Sheshi që e konsiderojmë ne, Sheshi Top Albania Radios, do t'i bëjmë kalimtarve ca pyetje shumë të lezeqme, kështu që më ndiqni. Nëse do kthehesh pas në kohë, çfarë këshille do jepje vetes tënde të re? Të guxonte më tepër dhe të bënte gjërat të cilat i ka pasur gjithmonë në mendje, por kur nuk guxoje që t'i bënte. Ai e bukur kjo. Guxoni. Mos keni frikë. Të korrigjoj një diçka të vogël nga këto që kam bërë. Ke bërë shumë gjëra? Kam bërë gjëra të mira. Megjithatë, mund të korrigjoj një disa gjëra. Unë mendoj që gjithsesi në të njëjtat gjëra do kalosh sepse varet nga tipi karakteri, po. Thjesht jetoj jetën, shijoj gjërat, mos e vrit mendjen për vogëlsira. Nuk është se jemi penduar që kështu si ka shkuar. Mm-hmm. Këshill? Për momentin se di, ndoshta du të bëja më mirë pjesën e shkollimit, që t'isha dikush më lart. Më lart jo, po më mirë se për më mirë ajo pjesa e shkollë. Me të thënë drejtën, edhe nëse do të thesha kohës më pas, ndoshta do kisha bërë disa gjëra shumë më të vogla se sa tash ku jam. Mm-hmm. Por sinqerisht edhe kohën që kam kaluar, them se kam kaluar shumë mirë. Faleminderit, ju uroj një ditë të mbarë. Yes. Ja, koma të korrit, kështu që rrit. Ajde, hajde. Ja, koma të korrit. Ej, po sa të mirë janë. Po, shilla me vendë. Edhe përgjigjet shumë të bukra, më pëlqyen shumë. Sidomos ai xhaxhi. Kalimtarve, kur i bën këtyre pyetje, është shumë e bukur. E ketë vështirë kur del në terren? Një mësuar tani edhe me pushime on top. Fillova në këtë profesion, fillova duke marrë vox pop në Përskedina. Kështu mm-hmm. që unë dilja në Përskedina, merja njerëz në intervistë, dilja në stadiume, merja njerëz në intervistë. Ka ndonjë episod i sikletshëm? Apo jo? Që më kanë refuzuar, pa fund. Refuzime, po, po në një episod, kështu se unë e kam shumë të lezetshëm. Jam duke menduar, por jo, asnjë që janë sjell shumë mirë me mua. Unë dal shumë vite më përpara, kisha për të bërë kështu vox pop-e në lidhje me një temë të caktuar, nuk e mbaj mend kush kishte ardhur në Shqipëri, një personalitet i rëndësishëm i politikës ndërkombëtare dhe po bëja pyetje për të marrë një mendim nga kalimtarët, të cilët mund të kishin një ide të qartë se çfarë do ndodhte pas ardhjes së tij në Shqipëri, do përmirësoj situata jona, do ndihmonte ai. Dhe ishte një gjaç, domethënë. Pa Eva e mbosho ti ande me gjithë ato telefon. me gjithë ato mikrofon dhe më shtyu te krau. Ua, cingila un, edhe isha kështu në kamerë, un piva, se isha dhe vogël në fakt. Uh-huh. Sa kisha mbaruar fakultetin, domethënë ishin ato punët e para që kemi bërë në teren. Si u ndjeva? Pastaj me kalimin e kohës, kur merri reagime kështu
Jo të këndshme, i thoja vetes mësohu, jo një dhe mësohu, sepse jo të gjithë ka nerva. U mësove ti? Të këthejmë përgjigjen mikrofon. Në pushime on top nuk ishin nerva të më përgjigjeshin, sepse ishin në bikini, në plaj, ishin në qefin e tyre. Se mund të kemë në një këshu. Po, unë shkoja në qadër, ke prasysh, i ko gozën a lëra hatë, mësonin. I ko gozën, rëvë banjo. Dhe më thënë, ka marë pa fund refuzime, por nuk më bën përshqipje më kom refuzojnë. Okej, mërzi, të mbak, së të demon, a, që kishe dalë, Ajtë se duat mërë punë. Ajtë se minotajim. Se nuk të gjenë gjëtë. Por që janë gjëra spontane. Në fund të ditës janë gjërat e bukura dhe ata gjërat negative i majmë mend për mirë me kalimin e viteve. Tani do të shkojmë të kënga edhe ju përshëndesim të gjithëve me Still the Same nga Victor Ray. Jemi bashkë edhe për disa minuta të tjera në Pardon My Friends. Nuk e di çfarë kam sot lej, më loton ky syri, më ke emocionuar. Shukur erdhe nga Amerika me vitaminat që më solle.